Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Ende përplasjen në distancë mes anëtarëve të koalicionit qeverisës në Republikën e Maqedonisë së Veriut, zëvendës kryeministri i parë, Izet Mexhiti, vlerësoi si provokim ndryshimet e paralajmëruara në përfaqësim të drejtë në administratë të paraqitura nga partneri koalicionit, ministri i administratës nga radhët e Znam, Goran Minçev. Ministrit Minçev dhe vëjtë pire, njërtin dhe ka problem me zyret e ti, ka problem ku të vendosat, si të vendosat, pra ka shumë prioritete dhe dhe këshalut mos mirët që më fillim me provokime dhe me atë sa shqiptar dhe punësat. Me përllogaritjet e reja të Minçevit, të cilat bazojnë në përqindjen e popullsisë rezidente në vend, përfaqësimi i shqiptarëve në administratë ulet në 24.3% në vend të 29.5% të mëparshëm. Sipas Mexhitit, përfaqësimi duhet të përcaktohet në raport me numrin e përgjithshëm të popullsisë. Në ligjin aktual, pra të shkruan në mënyrë taksative që përfaqësimi adekuat të jetë në bazë të numrit të popullsisë. Nuk shkruan rezident dhe jo rezident. Prandaj, kjo është temë që dhe bisedojmë në mbledhje qeverisë me argumente pro dhe kontra. Koalicioni vlen është drejtshndrimin e një subjekte vetëm politik. Pas formimit të trupit koordinues dhe krijimit të komisionit për çështjet e zgjedhjeve dhe emërimeve, ky koalicion caktoi dhe zëdhënësin e përbashkët, i cili do të jetë Fari Iseni. Pas interesimit të gazetarëve, i pranoi se rrugtimi drejt një subjekti politik sot është i mundshëm. Përderisa nuk ka trajtime se personi në fjalë është i Lëvizjes Besa ose Lëvizjes Demokratike, Aleancës për Shqiptarët ose Alternativës, por gjithë trajtohen si pjesë e vlenit. Mendoj se është e rrugës dhe e domosdoshme që sa më shpejt që është e mundshme kjo të shndërrohet në një subjekt. Ministri për çështjet europiane Orhan Myrtizani mbron vendimin e organeve lizbatuese për padim penale ndaj ish-ministrit ekonomisë Kreshnik Bekteshi. Në një konferencë për mediat, Myrtizani pretendon se kjo padi është dëshmi për të kaluarën korruptive të BDI-s. Kjo është një dëshmi klasike e të kaluarës korruptive të BDI-s. Çdo hap drejt instalimit të së drejtës, drejtësisë dhe luftës kundër korrupsionit do e ketë mbështetjen tonë të fuqishme edhe si koalicion vlen, por edhe si qeveri. Duhet të jemi gati për një shtet të së drejtës dhe të gjithë ata të cilët kanë funksionuar ose kanë bërë vepra në kundërshtim me ligjin duhet të përgjigjen. Ndërsa nga BDI, kjo padi konsiderohet si luftë politike. Beogradi dhe Moska do të festojnë së bashku për vjetorin e çlirimit të kryeqytetit të Serbisë. Presidenti Aleksandar Vučić dhe ambasadori i Federatës Ruse në Serbi Aleksandar Bokan Narkenko ranë dakord të përkujtojnë së bashku 80 vjetorin e fitores mbi fashizmin dhe çlirimin e Beogradit. Serbia është nga pak vendet e Europës që nuk i ka vendosur sanksione Rusisë për luftën e nisur në Ukrainë në shkurt të vitit 2022. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Kosovë, Thomas Unjok, i kujton Prishtinë zyrtare dhe Beogradit se rruga e vetme për procesin e antarësimit kalon përmes marrëveshjes mes dy vendeve. Pra, nëse ju jeni të përkushtuar seriozisht për tu antarësuar në Bashkimin Evropian, duhet të angazhoheni më shumë në dialog dhe duhet i zbatoni të gjitha marrëveshjet. Por duhet thënë se deri më tani palët akoma nuk kanë bërë progres të mjaftueshëm në zbatimin e marrëveshjeve, deklaroi ambasadori i Bashkimit Evropian në Prishtinë në një intervistë televizive. Sunjokun do ta pasoi diplomati estonez Ajavo Raf në postin e përfaqësuesit posaçëm të Bashkimit Evropian në Kosovë. Sipas BE-s, ai do të marrë mandatin 2 vjeçar në 1 shtator 2024. Rritën kritikat e anëtarëve të qeverisë ndaj vendimeve të gjykatës kushtetuese të Kosovës. Ministri e Drejtësisë Albulena Haxhiu kritikoi gjykatën kushtetuese se ende nuk e ka publikuar akt gjykimin e plot për ligjin për byron shtetërore për verifikimin dhe konfiskimin e pasurisë së pajustifikueshme. Sipas Haxhiu, të tilla vonesa vazhdojnë të jenë goditje e radhës ndaj reformës dhe qytetarëve. Ndërkaq ministri i Financave Kuran Murati tha se akt gjykimi i plot për ligjin për pagën minimale ende nuk është publikuar, megjithëse ka kaluar më shumë se një muaj që nga publikimi i njoftimit nga gjykata kushtetuese që konstaton se ligji për pagën minimale nuk bie ndesh me kushtetutën. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Hapet gara për tenderin e ndërtimit të portit të ri tregtar në Porto Romano. Pasi kompania e njohur holandeze Royal Haskoning përfundoi fazën e studimit të fizibilitetit dhe projektimit, fondi limit për ndërtimin e veprës së re do të jetë 392 milion euro. I pranishëm në hapin e garës, kryeministri Edi Rama informoi se procesi i verifikimit do të kalojë përmes kompanisë holandeze. Më e rëndësishmja për ne në këtë moment është se Royal Haskoning do ta shoqërojë projektin duke qenë partneri i qeverisë shqiptare për të mbikëqyr të gjithë procesin që nga gara ndërkombëtare tek punimet që do të bëhen port. Faza e tenderimit do të zgjasë 45 ditë dhe në muajin mars ose prill pritet në shkrimi kontratës fituese.
Ndërtimi i portit të ri tregtar të Porto Romanos pritet të përfundojë brenda vitit 2028. Kostoja totale e këtij projekti do të financohet me fonde buxhetore do të jetë 392 milionë euro. Zëvendës kryeministra dhe ministre e infrastrukturës Belinda Ballugu është e mendimit se ndërtimi i portit të ri tregtar në Porto Romano do të ketë një ndikim edhe për shqiptarët në Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut. Gjatë ceremonisë prapin e garës, Ballugu vlerësoi ndikimin e tij përmes lidhjeve kurudhore. E kemi quajtur porti i shqiptarëve, pasi ky port nuk do t'i shërbejë vetëm Shqipërisë, por do t'i shërbejë edhe Kosovës, edhe Maqedonisë së Veriut, i lidhur përmes Hekurudhës me dy porte të thata, përkatësisht në Prishtinë dhe në Strug. Krahasaj ai pritet të vijë në shërbim edhe të NATO-s. Në bashkëveprim me NATO-n kemi nisur prej kohësh të punojmë për financimin e zonës portuale ushtarake të Porto Romanos, çka jo vetëm do të forconte ndjeshëm dimensionin e sigurisë të Shqipërisë, por dhe rolin e vendit tonë në hapësirën e aktivitetit të NATO-s. Sipas Ballukut, me ndërtimin e portit të ri tregtar do të bëhet realitet e premtimi për t'i dhënë Durrësit e Vlorës portet komerciale dhe marina detare. Duam të ndërtojmë një port dyfisht më të thellë se ai që kemi sot në qytetin e Durrësit, duke i dhënë kështu Shqipërisë mundësinë për të kthyer në një hap në mes të Mesdheut dhe për të shërbyer jo vetëm vendit, por edhe të gjithë rajonit. Ndërsa projektet e radhës do të jenë portet e Sarandës dhe Shëngjinit. Presidenti i Shqipërisë Bajram Begre dekretoi ndryshimet në qeveri. Pas procesit të verifikimit, Begre dekreton shkarkimin e ministrit Auland Ballas e ministri i Brendshëm Niko Beleshit si ministri i Mbrojtjes, Ervin Metës si ministri i Financave dhe Lisa Spiro Palin si ministre e Shtetit për marrëdhënie me parlamentin. Pas procesit të verifikimit, kreu i Shtetit ka dekretuar emërimin e tre ministrëve të rinj, Ervin Hoxha si i Brendshëm, Piero Vengu i Mbrojtjes, Petrit Mala i Financave si dhe emërimin e Ballas si ministër Shtetit për marrëdhëniet me parlamentin. Ndryshimet e prishme në qeveri dhe në kuvendin e Shqipërisë kritikohen nga opozita. Presidenti partisë Liris Ilir Meta në një konferencë për media tha se kryeministri i komentoi ndryshimet si një lëvizje për shkak të përplasjeve brenda partisë më të madhe në pushtet. Meta i komentoi këto ndryshime dhe me dëshminë e ish-zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj. Kritikat e Metës ishin veçanërisht e kandidaturës së propozuar për ministër të mbrojtjes. Pyetja që shtrohet është, a vazhdon kandidati për ministrin e mbrojtjes të jetë shtetas grek, pra të ketë detyrimet e ti ligjore ndaj këtij shteti. Dhe kjo përgjigje është thelbësore për vetë implikimin dhe rolin që ka Ministria e Mbrojtjes në çështjen e pasgjidhur të kufirit detar me Greqinë, dhe ku një ministër i mundshëm në shtetas grek mund të luajë një rol jo në favor të interesave të shtetit shqiptar. Himara do të shkojë më 4 gusht në zgjedhje vendore. Gjykata administrative e Tiranës lanë në fuqi dekretin e presidentit Bajram Begaj. Ai urozoi kërkesën e Fredi Belerit për anullim të dekretit presidentit. Sipas tij, dekreti Begajt ishte shpallur në palishmëri, pasi ende nuk ka kaluar afatet ankimimit të vendimit të KQZ-s, që hoqi mandatin si kryebashkiak i zgjedhur Himarës. Më 5 korrik, presidenti Begaj dekretoi 4 gushtin si datë për zgjedhjet e reja në Himar, mirë pasi KQZ vendosi heqjen e mandatit të Belerit si kryebashkiak i Himarës pas dënimit të tij me 2 vite burg nga apeli i gjykatës kundër krimit organizuar dhe korrupsionit për korrupsion zgjedhor. Aktualitet. Temperaturat e larta ka shkaktuar zjarret në disa qarqe në jug dhe në veri të Shqipërisë. Situata më kritike paraqitet nga zjarri në Shëngjin, ku flakët u janë afruar shumë resorteve dhe banesave. Kjo ka bërë që gjatë natës të evakuohen turistë shumë që popushonin në këtë zonë në kulmin e sezonit turistik. Rreth orës 7 të mëngjesit të 30 korikut nisi ndërhyrje nga ajri me helikopter në zonën e Ranës së Hedhur në Shëngjin. Flakët dolën jashtë kontrollit mes natën e 30 korikut ndërsa policia bllokoi rrugën që të çon drejt zonës turistike të Ranës së Hedhur për të shmangur rrezikun për banorët dhe turistët. 20 mjete zjarr fikse janë në terren nga disa qytete: Lezhë, Mirdita, Kamza, Tirana, Berati, Fieri, Lushnjë, Vau i Dejës dhe Shkodra. Flakët që ranë në malin e Shëngjinit prej pasdites së 28 korikut u riaktivizuan pas ditën e së dielës, e megjithëse u ndërhyen nga ajri me helikopter, izolimi i tyre ishte i pamundur. Gjirokastra po përballet me vatra zjarri. Flakët u prapën gjerësisht në disa drejtime në malin e Gjerë. Flakët vazhduan përgjatë gjithë natës duke mbajtur të angazhuara forca zjarfikse për të mos i lejuar të afroheshin qytetit dhe fshatrave përreth. Në ndihmë kanë ardhur efektiv nga Tepelena dhe Përmeti. Momentalisht në operacion angazhuar 107 forca vullnetare nga bashkia, 50 forca nga forcat armatosura, 60 punonjës me kontratë dhe 14 efektiva zjarfikse nga drejtoria e gjirokastrës të ndarë në grupe. Një grup lufton për moslimin e zjarrit në drejtim të fshatit mashkullor, një grup tjetër në drejtim të qytetit dhe tjetri në kufirin e gjirokastrës me fshatin Lazarat.
Zjarret shkaktuan dhe viktimën e parë në Maqedoninë e Veriut, një person i moshuar u mbi jetën në fshatin Kokoshin në Kumanov. Dyshohet se shkak është bërë prania e tymit në fshat. Drejtori i Qendrës për Menaxhim e Kriza, Stojanche Angelnov, informoi për mbi 30 zjarre në një ambient të hapur. Sipas tij, 15 fshatra janë përfshirë nga flakët. Ai informoi se në territorin e Kumanovës janë përfshirë 3 fshatra nga zjarret: Kshajn, Kokosin dhe Murgash. Në territorin e Negoriçanit të Vjetër nga zjarret janë përfshirë fshatrat Malotin, Rugjens dhe fshati Konjuk. Edhe Kosova nuk ka mbetur jashtë zjarreve për shkak të temperaturave të larta. Një fushë në fshatin Mirovs të Podujevës me 30 hektarë u përfshi nga flakët. Banorët raportojnë se prej 40 hetorësh po punohet për ndalimin e tij. Sipas tyre, komuna së bashku me dy njësi të zjarrfiksëve po përpiqen për shuarin e flakëve. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.